Pëllumb, sa vjeç je? 53. Si e siguron jetën këtu? Jetën, unë në Kosovë. Kosovë, ë? Po. Po me gjithë ato toka të bukura, me gjithë bereqet, bereqet natyre, ë? Jo Bereqet sa dush, e prodhimi. toka sa dush, unë vetëm prej Kosovë. Atje punoj, rasi bile ke kjo që erdha që do. Këtu kam shpinë, prej Kosovë e kam maru shpinë, vetëm Kosovë. Këtu ka punë me dasht, e kanë rruga, gjanat. Unë i paguj taksat për 2 mjete sot. Se s'un dal janë as kërkus, as gjatë pushë s'un del pa ta paguj taksat. Pra, gjysë milioni ti i pagun për dy mjete. Një gjysë milioni për Edhe dy, sa pagun një gjysë milioni paguj vetëm për qatë kamionçinë. Ha, për të madhen, po. Për të madhen edhe për veturën e vogël, sa domosdoshme për familje me shku me kënaj, rreth 1 milion i paguj në vit me taksa me gjona për çdo. Plus pastaj te 3 herë në karburanti. vit në shërbim, kështu që na rruga ma tash edhe kual ka nik, se me marr kaj kali, po edhe me kual nuk u ka bë ma punë. Tash këtu kena mbet mas krejt, unë jam kthy, kam jetu në Tiranë 14 vjet. Ndorse në Tiranë qysh 98-ën. U hap Kosova, u ktheva me mendimin më të mirë në mo. Për me punu me jetu këtu. Tash nuk kena ku me shku në Kosovë punoj. Tash edhe i herë prej Kosove i siguroj të ardhmet këtu. Shkoj e rri ka javë, ja një javë vin familje. Pra po problemi kësaj rruge, prej në qafe këtu. Tani ti më the në Kosovë. Kosovë punoj. Si është nga ana tjetër rruga? Është edhe, o edhe, jam një bjeshk, Strelcit, bile më kanë pyet par dje, lezmunja, ky që e ka kromin këtu. Po? Qysh është ajo bjeshk? Se dje kam ra poshtë, ka ra bora aty. Ajo kanë çue asfaltin në maje bjeshke edhe është krejt shtetërore, nuk kanë punë privat fare aty. Për një restorant. Për një 12 restorant km. kanë çu rrugën atje? Po, është në 2500 metra mi nivel detit. Dje ka ra borë, kam zbrit poshtë e mbot, në punë atje punoj. Atje është asfalt çdo milim, çdo pllam, çdo stan. Këtu as kem asfalt, as kem rrugë, as kem doktor, se tha ky kush ku përfundon, tha me smutin. Me smutin përfundojmë të për mi shtëpi ti, ku ka përfundu një. E ka lapidarin aty. Si kam rri me dal në qafë Prushit, E ka parë. vdek në rrugë ai zotnia, me pa kon rruga mirë, ndoshta ju kish dhënë ndihma parë pak më shpejt. Në Kosovë. Tash na për qëtë rrugë, në protesta, kem votu që 33 vjet, zemrën e kena pastër krejt. Unë e kam votu gjithmonë se jam i demokrat. Po, se tre mandate e kam dhënë SBB-it. Se e kam dhënë votën haptas. Pra ju keni votuar Kam votu një e të majtë? SBB-in, Partinë Socialiste tre herë, radhas, deri qëtë moment që tash. Qëtë moment kam hek dorë. Kam i 96 vjeç, e tha i kam qatë se kam po onë ratësia, hera për herë të fundit, janë konë komision, haptas edhe aso ja kam shu votën, i tash ku i këtë do me dhomë, tha Sali Ramës. Sali Ramës, ajo s'dihet për këtë tokë s'voton më 86 vjeç, e prej spitaleve e kam nxjerrë e kam punu që aty, na kena maru, vëlla, si me ata, si me këta. Na kanë rrejt port, na kanë rrejt këta, tash ka s'di gjë unë, s'ka pas, se kem ditë se hapen qendrat e votimit. Po shkoj mua e vesh si, E i na kem hapën, e palon, hapën qendrën e na kem votimit? palon më në bojkotim zgjedhjes. Qështu o kon llafi, përfundimisht, protestën e fundit, kur thani kanë marrë kutinja, dikush nej, dikush andej, shku me futëm edhe herë qatë vot, ka i bim veti jem prapë me to, sa të mujmë, edhe ma shumë tash. Edhe u kry puna. Që të, ju Ama falenderoj njeri se keni, nuk erdhi ju mbas i herë, atyre protestave nga qeveria. Cila qeveri? Po ju dolët edhe në ftohtë atje. Atë e pashun, e çun Izetin. E O, filmun asi san. Edhe ty A, çuan, si san, esh, na muaj, na i futën sa mrena që shoqëruan aty. atë ditë? Është pjesa tjetër, se unë e thashi ma përpara një laf, nuk e di se kapi kështu. Kena djelë të ri, janë do, që kanë vullnet me ndajnë këtë vend. I kena djem të ri, tash djem të ri nuk janë mosha 25 deri në 35, 40, o moshë e mirë, për Zotën nuk na jep kush çik. Shka Qa, lë, nuk vjen po as veç nusja? Po bleve shtëpinë në Tiranë, Amerikë, edhe në Krumë me shku, ta japin vajzën. Edhe në Has. Këtu nuk vje kush. Do të thonë kanë mbet, i ki që tonë, u tham me binje dhe kena njerëz. Këtu i kena, edhe që në mesin tonë. Nuk të jep kush çik. Këtu jo. Tek të jesh që kjo rrugë, ne s'kena as takat burë, me bo vetë. Që Me ai një kapak. automatikisht do martohet tjetri e do iki. Pra në këtë mënyrë automatikisht. Nuk ka. Jena që, që 4-5 vjet kërkojmë, shkojmë edhe janë familjet më të mira të më që i kanë djemë sot pa martu qëtu. Janë familje të mira, janë rahat, janë vetëm arsyeja se rruga është. Nuk na jep kush çikë të një. So i kem la, i kem la duhet. Me na i marrë, na i marrin, me na dhonë nuk na jep kush. Për 6 km. Për 6 km rrugë. Sa që është nga Zoga? Kjo është kryesorja, krejt është kjo rrugë, kjo krejt të pengesa që kjo rrugë. Po. Krejt lidhen me qëtë rrugë.